Ok, Lorik, Silvinho, trajneri. A mund të themi që është trajneri më i mirë i ekipit kombëtar që kemi patur deri më sot, apo ti si e shef? Nuk e di, Erla, kjo është një diçka që duhet me pas, siç e thash është akoma shumë herët për të thënë një gjë të tillë. Gjë është që sigurt që është trajneri i cili ka bënë një punë të jashtëzakonshme, një punë të mrekullueshme. Mua më ka bërë një përshtypje jashtëzakonisht të mirë edhe mënyrën se si e ka përjetuar, unë nuk e kam takuar, por ambientin që e ka ndërtuar, frymën që e ka bërë aty brenda dhe sigurisht pastaj kualifikimi dhe që është diçka historike për kombëtarin shqiptare, flet vetë dhe flet për punën që e ka bërë. Pastaj për me u bë më i miri, duhet më prit akoma se besoj që ka akoma një rrugtim për të bërë me ekipin kombëtar. Okej, ti thua ka një rrugtim për të bërë me ekipin shqiptar. Tani për te emocioneve. Kush ka qenë më i miri? Kush ka qenë më i miri? Ka pyetje nga studio. Kush ka qenë më i miri për ty? Për momentin mbetet akoma Gianni De Biasi. De Biasi thua edhe ti.